Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha denoncoi praktikat korruptive të mazhurancës socialiste që çuan në farsën elektorale të 14 majit. Në mbledhjen e kryesisë dhe grupit parlamentar, Berisha bëri me dije se opozita nuk e njeh këtë rezultat të zgjedhjeve vendore, ku votat u blen nga eksponent të krimit dhe përfaqësues të Partisë Socialiste. Nuk mund të njohim ne kur rezultatin e zgjedhjeve të dominuar nga komisioner të paligjshëm në qendrat e votimit. Se kjo është hera e parë në histori që vota nuk blihet më në dorë, vetëm në dorë, po blihet haptas me 670.000 zarfa, secila prej tyre 50.000 lek në mes fushatës elektorale. Qeveritar, zyrtar dhe ministri janë sjellë si terrorist elektoral. Belinda Balluku arrin gjera aty sa thret në kërcënim publik, në kërcënim të hapur në shtab vllaun e kandidatit tonë në matë. Kreu Demokrat akuzoi Edi Ramën se qëndron pas farsës elektorale duke theksuar se kreu i qeverisë në Shkodër pajtoi 5 banda kriminale me qëllim vjedhjen e votave të qytetarëve. Bandat dolen nga strofullat e tyre. Në Shkodër, Edi Rama vendosi paqen midis 5 bandave kryesore të zonës dhe që të gjitha u vërsulën me në krye bajrët të cilët u liruar nga burgu dhe me makinat blinduara i binin Shkodrës kryqet rrethor duke ushtruar terror pranë qendrave të votimit. Sipas Berishës, edhe rënja e Euros tregon blerjen masive të votave nga kandidatët socialist në zgjedhjet e 14 majit. Por nuk ka provë më të madhe se sa arzimi për tokë i Euros. Ata të cilët kanë njohurit më elementare të kursit këmbimit, ata e dinë se të rëzosh monedhen më të fuqishme në Europë, duhet hedhish në treg për çdo ditë minimumi 30-40 milion euro. Kjo parti në këto zgjedhje fal qarkullimit të parave Rama doshi vota Rama është rritur me 220%. Sa i takon analizës brenda partisë, Berisha u shpreh se ajo do të jetë e shtrirë në të gjitha nivelet, si dhe do të respektohet statuti pik për pik. Kjo analizë do përfshi Partinë Demokratike në të gjitha nivelet. Dhe kjo analizë do bazohet në statutin e partisë, i cili do zbatohet pik për pik si që kemi votuar. Këtu nuk mund kemi ekivoke, por mendoj është e domosdoshme që të bëjmë gjithçka për të dokumentuar çdo faktor, çdo ndërhyrje, çdo gjarje. Sali Berisha u shpreh se opozita po përgatit një raport ku do të bëjmë dije të gjitha shkeljet e kryera nga qeveria në këtë proces zgjedhor.